Pishina publike e Durrësit, e emërtuar Taq Tafa, ka nisur të nënshtrohet rikonstruksionit të saj dhe punimet po ecin me ritme të mira. Një fond prej 12 milion lek, akorduar nga Bashkia Durrës, bëri të mundur nisjen e punimeve në pishinën aq të dashur për të gjithë. Të gjithë kujtojnë se aty janë stërvitur ekipet e moshave të ndryshme, por dhe notarët më të mirë dursak. Aty janë zhvilluar dhe kampionate noti kombëtare dhe mbarkombëtare. Gjergj Ngreci, përgjegjës i pishinës, thot për Adriane Televizion se aktualisht po bëhet shtimi i pllakave në basen. Punimet po ecin shumë mirë. Afati në punimet kanë filluar me 15 maj edhe kam brenda 7 jave ka për të dy firma ta mbaroj. Faktikisht për pjesën e pllakave, pjesën jashtë më së mirë, kena pak me fjalë pak vonesë te pjesa së jashtme të pishinës, po mendoj pak që të arrim brenda fatit që të marrë pishina. Po, për momentin pjesa bën shërbe. Më pas, sipas tij, do të bëhen punimet e zonës së startit, zona A dhe B, shkallët dhe kanali i ujmbledhësit jashtë saj. Pjesa jashtme do jetë do bëhet beton me ngjyrë, kurse pjesa shkallëve do patinon shkallët komplet, me fjalë do lynë me boj, pastaj në fazën e dytë do vim stolat. Jam e parë të korrikut. Pishina e dashur për dursakët ka një gjatësi prej 50 metra dhe një gjerësi prej 21 metra. Ka një thellësi që ndryshon nga 2 metra në anën veriore në 1.5 në anën jugore. E ndërsa pishina po rikonstruktohet, pyetja që natyrshëm ngrihet është: po pallati i sportit Ramazan Jala në Durrës, kur do të rikonstruktohet?